Well, there is definitely quite important security, basically aspect of all of this, as we could see that for. Padyshim që ka një aspekt mjaft të rëndësishëm të sigurisë të gjithë kësaj, pasi pam se për një moment u duk se mund të kishte vërtet dhunë të konsiderueshme në të gjithë Kosovën veriore, në një nivel të cilin ne nuk e kemi parë për 10, 15 ose ndoshta edhe 20 vjet. Pra ky është padyshim një shqetësim, sepse mendoj se problemi me këtë lloj incidenti është se nuk mund të jeni kurrë të sigurt çfarë do të ndodhë më pas. Ka një moment kur aktorët janë në gjendje të kontrollojnë më situatën ose se bëjnë dot plotësisht. Kështu mendoj se incidenti i Banjskës tregoi vërtet se mënyra se si janë shpalosur gjërat në të kaluarën nuk është e qëndrueshme sepse status quo-ja mund të dalë shumë lehtë, jo vetëm në të shtëna apo vrasje të policëve apo parlamentarëve. Krijon edhe shumë tensione dhe dhunë midis komuniteteve. Kjo padyshim e ndryshoi perspektivën e perëndimit kur bëhet fjalë nga njëra anë për palën e Beogradit në dialog, por edhe për vetë dialogun, sa kohë mund të vazhdojë kjo pa një përparim domethënës për sa i përket përshkallëzimit. On the one hand, the Belgrade side in the dialogue, but also the dialogue itself, and how long can this continue without, let's say, significant progress in terms of de-escalate?